Banor të katëve të sipërme në disa pallate në qytetin e Memalijet po vuajnë prej lagështis në banesa. Taracat e tyre pikojnë në mot me shin, donë se janë bërë disa punime nga bashkia për hidroizolimin. Cilësia e punimeve ka qenë jashtë çdo lloj parametri teknik, thënë banorët, të cilët hapën dyert e shtëpive për të treguar tavanët me lagështi. Vita pa vite rregulluan, pra pikojnë zonjë shtëpia. Kjo vajti ka 2 vjet që e kanë bërë ata. Kush ata? Erdi një firmë që e kishë marë bashkia, sa ik në ata, mua shpia vu këtu e... Para se ta hidroizolonë, si e kishë, e kishë më mirë apo më keqë? E kishë më mirë, mua shpia më rjetë. Kam kajtë vjetë asë një ndimë, më ka, përveç kërë më ka dhe njërë gjitoni poshtë. Pikonë shumë këtu në koridor, kur bjeshi, besoj? Pikonë, qështë nuk përja shikoje. Bashkia Memalia i pranuan se firma që fitoi tenderin për izolimin e taracave të pallateve ka kryer vetëm 75% të punimeve, për shkak se nuk është likuiduar. Nga tenderi me vlerë 2.9 milion lek, firma e ndërtimit ka marrë vetëm 2.2 milion lek, ndaj ka lënë në mes punimet. Realisht qëndron situata siç e shprehni ju, që është evidentuar që në këto pallate ka prezencë të lagështisë. Nuk është mbaruar akoma si investim, që nga 2 vjetë dhe akoma së është mbaruar si investim? Jo, nuk është mbaruar si investim. Se dhe më thamë, procedura e kësaj doses është për investimi, kjo vlera është 2900 të vjetra, kuptohet, 29 milion të vjetra është, dhe nuk është likuiduar si dosje, nuk është mbyllur, dhe më thamë që nuk është likuiduar asë situacion përfundimtar, janë bërë disa njoftime të herë pas hershme nga zyra, por për mermetimin e këtyre, për mermetimin e defekteve dhe marrjen e masave nga ana e firmës sipërmarrëse. Janë paraqitur s'po japin rezultat. Bashkia Memalia nuk merr përsipër të zhbëjë dëmin për këto familje, por thotë se ka aplikuar në projekte tek Fondi Shqiptar i Zhvillimit për të kryer punime të tjera hidrotermoizoluese për të gjitha pallatet e vjetra në qytet.